Të gjithë jemi mësuar me portretin e heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, ndoshta atë portretin që e ka sjellë Odise Paskali, skulptori i njohur, një burr i fortë, një portret goxha prezent edhe me autoritet, me ato nufullat e prera, mjekrën bardhoshe dhe sigurisht edhe me kokorin e tij. Por si qëndron sot një foto e cila është shpërndar në rrjetet sociale. Kjo është fotografia. Kjo është fotografia, kjo fotografi që ju shikoni një sot në ekran. Një imazh ndryshe, Flori, nga ato të cilat jemi mësuar t'i shohim vetë në institucionet publike të figurës kombëtare të heroit ton Gjergj Kastrioti Skënderbeu, me disa ndryshime të cilat kanë gjallur edhe komente dhe reagime në rrjetet sociale dhe për njerëzit të cilët ai i ngjan në këtë lloj portretizimi i cili është bërë nga inteligjenca artificiale. Po, po, për ta sqaruar për gjithë publikun, bëhet fjalë për një inteligjencë artificiale artistike, e cila quhet DALL-E, pra kështu shkruhet, DALL-E 1 edhe 2. Ti mund të shkruash një tekst, shkruan një tekst, mund të shkruani Flori Gjini, Good Morning Albanians, Greta, dhe në moment ty të del një imazh, një vepër arti, kështu e quaj, një vepër arti nga kjo inteligencë artificiale. Por, kjo vjen e ngacmuar nga artistë të ndryshëm në përbot, pra gjithë secili prej artistëve, jep një detaj që mund t'jetë historik, një detaj që mund t'jetë në portret. Me origjinën nga vjen, me origjinën se nga vjen, ndoshta, absolutisht, dhe krijohet një imazh. Kjo ka qenë kur kanë kërkuar Gjergj Kastrioti Skënderbeun. A do të ndikojë kjo në të ardhmen? Kjo mbetet për të diskutuar nga kjo inteligjencë artificiale, sepse shumë breza ndoshta edhe nuk do ta kuptojnë mirëfillja, por nuk do ta njohin mirëfillin këtë portret të heroit ton kombëtar. Megjithatë, sa si është komentuar në rrjet, këtu duam që të ndalemi, prandaj jemi edhe me të ftuarit sot, kemi Helidon Halitin, piktorin, përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje. Kënaqësi, Behar Gjoka, studiuesi është me ne, mirëmëngjes, mirë se vini. Në lidhje Skype është dhe Krista Liaj, mirëmëngjes, Kristi. Mirëmëngjes. E keni parë, besoj, këtë foto që është shpërndarë në rrjet. Edhe nëse nuk e keni parë, e kemi bashkarisht sot në ekran. Cila është gjëja e parë që mendoni? Helidon, shiko, në fakt, kur themi inteligjencë artificiale, nuk është as pak artificiale, përveç ekzekutimit të saj. Pra, vetëm ekzekutimit. Ndërkohë që aty padyshim ka ndërhyrje, ajo që ju thoni, pra në 90%... Jo, e bërë një sqarim që ta kuptoj edhe publiku. Në 99% të informacioneve janë absolutisht falso, të pa njërë të pa ditur rreth kësaj gjëje, dhe du të kemi parasysh që në rast se jepet një inteligjencë artificiale që nuk është krijuar nga shqiptarët, pra nuk ka si gjë DNA tonën, sigurisht që do nxjerrë në 90% saj një formë të disa heronjve ose fisnikëve, sepse për hir të vërtetës është goxha, figura është goxha fisnike, nuk është se është e shëmtuar, por nuk është ajo që kërkojmë. Dhe sigurisht që kompjuteri aty fillon të deformon. Cila është ajo që ne kërkojmë? Është tjetër, ne kemi kryer punën tonë. Pra, e kemi atë imazhin, po. Ne fisnik. Kemi kryer në dy heronj të cilët tashmë i kanë kaluar të gjitha filtrat, do të thosh atë historisë, është Nën Tereza, e cila për fatin tonë të mirë ka pamje që do thosha, ndërsa Skënderbeu ka vizatime të kohës, të cilat me reduktimin dhe sigurisht me një egzagerim pozitiv, artistik, kemi krijuar figurën zyrtare, ajo që është e Odise Paskali. Pra kjo është imazh i gabuar, jo i sakt. Zoti Gjoka, po ju kur e pati, informacion i gabuar që është dhënë mbi imazhin. Të them drejtën, ne jemi të ajo situata e të drejtës së shprehjes të artistëve, të eksperimentit, të çmitizimit dhe të përfaqësimit. Më thonë, si moment që kërkon të afiguroj në këtë pamje, është ajo që quhet e drejtë njerëzore, e cila shpesh bie ndesh me atë që ne kemi kryu si marrëdhënie me heroin. Natyrisht, imazhi përfaqësues i Skënderbeut në logjikën time është i vetmjaftueshëm, është fjala për atë çfarë ka krijuar mendësia jonë dhe sidomos Odise Paskali, por në këtë rast, kërkimi për ta figuruar, se tu ka një gjë, Skënderbeu është një figurë universale. Skënderbeu i ka përcyer kufit tanë dhe Skënderbeu tashmë është, nuk e di, janë shkruar rreth 1300 libra. Po edhe nëse e ka bërë këtë, pse duhet qarkulloj? Haliti më ngacmoj pak dhe një koment. Nga njerëz të pa informuar, pyetja që mund të qëndroj në informacionet gabuara. Mund të qëndroj informacionet gabuara apo ka një qëllim jo dashamirës. Edhe të ketë qëllim nuk ka asnjë rrezik, nuk mbetet imazhi kaq kollaj. Ky është një imazh digital i cili sot bëhet ndoshta me atë që kemi një imazh dhe poshtë shkruajmë Skënderbeu, që pak s'ka asnjë lidhje.
Pa dyshim, në një moment tjetër mund kapi një hero tjetër, pra shtekton skandali ose ato që quhen, do më zënë klikime. Për sikur ne vendos në pikëre që një qeshorë. Kemi arritur të një moment që jemi automatizu. Kjo do të thotë, tashmë kompjuteri, telefoni, në bën gjithë shka. Unë gjejmë shumë me Skënderbeun se sa ikonë. Çfarë do ai? Pra jemi në një situatë që teknika ka gjithë të drejtën në thojza, të shformësoj, të shformësoj, etj, etj. Nërsa përfaqësimi është krejt tjetër gjë. Në këtë kuptim, unë do të thoja që e drejta e shprehjes së tyre jo duhet pranuar, duhet parë. Si eksperiment. Që duhet parë si një lloj eksperimenti. Si eksperiment. Për të nxjerrë çfarë? Eksperiment për të marrë çfarë? Për të nxjerrë tek e fundi edhe deformimin e tyre, për të nxjerrë nëse ata kanë informacionin e duhur, për të nxjerrë nëse jemi në një situatë që kjo figurë është e pashmangshme. Shikoj, e kanë ngatruar me Hamzajin. Ashtu, ë? Me Hamzajin janë më shumë se sa me Skënderbeun. Në komente është e vërtet, në komente shihet që shumë njerëz kanë shkruar është si Hamzaj, po kanë shkruar madje edhe si Sultan Mehmeti. Edhe pse jo, sepse veshja sigurisht krijon ato deformacionet e tua. Pra, veshjet nuk ishin 100% shqiptare të asaj kohe. Ai ka disa periudha ndryshme ku ka huazuar veshjet, të cilat janë investuar partitë që nga ndoshta dhe armët. Pra, vetëm helmeta e cila është bërë nga të huajt, por mbi karakteristika shqiptare. Duhet ta pranoj? Të pranojmë çfarë? Të pranojmë edhe këtë portret të gravurë origjinale, pra çfarë do pranojmë? Një gjë që s'është. Po pse atëherë nuk del një nga inteligjenca artificiale diçka që mund ta ketë ngacmimin nga origjina e jonë? Shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Dhe duhet të kuptoni një gjë, ne kemi studiues, të cilët kanë pretenduar të bëjnë një Skënderbe, si më thënë, më strateg. Për shkak të skulpturës fundit e Sadik Spahis, i cili ka një tendencë të tillë dhe ka një kryevepër. Pra, është ajo figurë që në boshtin e saj lexohet Skënderbeu dhe ajo që ai duhet përfaqësoj. Të tjerat pastaj Sasha janë edhe Kristin. Kristi, dhe zotrin thanë që është e drejta e gjithkujt për të krijuar një imazh, pavarësisht se po themi informacionet janë të gabuara për të krijuar këtë lloj imazhi. Ty si të duket? Jo, mua problemi është konteksti, nuk ka kontekst. Nuk dim 100% çfarë është shkruar këtu, se Dali Dali mund të shkuash çfarë të duash ti. Nuk e di çfarë kanë shkruar këtu në këtë rast. Ende është i mister për ata, sepse aty ti shkruan emrin dhe çdo krijues që ka një account në Dall e mundet që t'i jap disa detaje dhe paguan para, se duhet ta sqarojmë këtë. Ti paguan para për të dhënë përshkrimin e dikujt dhe për të krijuar më pas një vepër arti. Edhe për të pasur akses. Po për mi pa këtu, nga çfarë kam kuptuar, unë nuk, do më thënë, nuk kuptua fare ose shkujtur Skënderbeu si Iranian, Skënderbeu like Iraqian, like Egyptian, nuk e dim fare. Po dakor, ti e rritur jashtë, nuk është se të ka munguar ndoshta portreti i Gjergj Kastriot Skënderbeut, apo imazhi i ti, po kur e pe për herë të parë, çfarë thë? Imazhi fundit do të thuash? Po, imazhi fundit, po. Ky që është shpërndar tashmë në rrjet dhe sigurisht ka patur edhe komente negative. Shikoj, mua nuk më shokoi. Çfarë më shokon mua është fakti që ne shqiptarët përgjithësi duam të glamorizojmë, bin glamorizojmë figurat e kaluara. Dhe prandaj që e morëm dhe si insult. Dhe në duk shumë absurd ky portreti, do të kapem të kjo. Të mbi glamorizojmë, se po qeshte, studiosi Gjoka. Se çfarë ka ndodhur me imazhin që njohim gjithë, ti mendon që është... Çfarë? Unë mendoj që është... Unë nuk e di ose 100% akurat. Unë mendoj që jam... Unë mendoj që... që me ko janë shtuar elemente si gjatësia, matësia, muskla që... është hiperbolizuar, të thuash. E kundërta. Absolutisht. Edhe ska hiperbolizuar. Nuk e bëj vetëm shqiptarët, po ne mbi bëjmë domethënë këtë gjë. Edhe nuk ka hiperbolizuar, ta thosh. Po, është krejtë kundër. Mua më vjen çudi që për shembull kur ridikulizohet Edi Rama, nuk reagojnë njerëzit fare dhe e marrin pjesë në këtë turmë në ridikulizimin ndaj Edi Ramës, kur unë besoj që Edi Rama është imazh shqiptari shumë akurat se sa është Skënderbeu. Edi Rama? Duhet fokusohemi të arrim në një pikë. Po, duhet fokusohemi të arrim në një pikë që glamori, do më thënë glorifikimi, dhe hiperbolizimi, po. Glamorizimi, duhet të arrim në një pikë që glamorizohem Edi Ramën dhe jo Skënderbeun. Qartë. Kjo është challenge i shqiptarë. Qartë.
Chris, dakord. Ky është i mendim, ky është i mendimi yti, po duhet kuptuar edhe pranuar për faktin që ti edhe një brezjeri. Brezjeri që ka jetuar për një kohë të mirë jashtë, gjithsesi, Gjoka, pse pashë doje të reagoje? Jo, problemi është ky, Gjergji duket i yni, Skënderbeu është i yni dhe i tjerëve. Dhe këtu jemi në një mëdyshje që Gjergji ka sërot Skënderbeu, si që thot bota, është i botës dhe i yni. Dhe a është atleti Krishtërimit, a është i shkolluar atje, a Shërbeu. Pra, ka një dyzim të cilën ne nuk e shmangim. Këtu jemi në eksperiment, jemi në deformim, jemi në provokim, jemi në shumë çka tjetër, por jemi para një fakti. Është ofruar një imazh, por imazhi në bazë të njohjes që ne kemi, në të paktën si përfaqësim, unë nuk besoj se mund shkaktoj në një përmbysje. Të na bëjë ne të mendojmë se kemi... As të brezjeri nuk mendojmë, kështu? Shiko, e drejta kërkimi të imazhit është normale, por imazhi që ofrohet me një herë të vënë të mendohesh, është apo nuk është. Dhe kjo në letërsi, në art, në eksperiment, pranohet në identifikim të personazhit, është pak e çuditshme. Edhe Hunta është komentuar shumë në rrjetet sociale. Ju keni bërë një panel fantastik. Do më se cili bie njëri gosht dhe tjetë i patkojt, që do mos brez i ri, që është të jetë abstrakt në atë që bëmë. Pra kjo është mekanizmi që ata kanë përdorë. Është një diçka të jetë abstrakte që nuk ka asë një loj bosht e artistik. Për pasoj, edhe ata që bëjnë ato, si me thëni, mazët kriminalistike, kur nuk kanë parë, po themi, kriminelin, mundohen të shpjegojnë në mënyrë kaq abstrakte. Por dhe ata që por njeriu vetvete pikërisht pra, sepse është ai që i percepton informacionet. Këtë po mundohemi të them. Ai që i percepton informacionet kalkulon në mënyrë të jashtëzakonshme dhe pikërisht ndaj qëllon, sepse ai që ka përballë thot po ose jo. Në rastin konkret, kompjuteri nuk refuzon. Pra, refuzimet kanë ardhur më vonë pasi kur është krijuar një imazh dhe nuk ka asnjë deformacion artistik këtu, sepse është shpjegova që hiperbola është minimalizuar. Ti marrim këto elemente për të bërë një krahasim, domethënë nga mjekra te Hunta tek përkrenaria e Skënderbeut me diçka tjetër. Pra, një imazh me disa detaje. Unë ja u shpjegova që nga momenti që ka gravura, të cilat janë bërë në kohë, nuk përkon asnjë gjë me atë të kaluarën. Pra, është një personazh i një figure, pse jo fisnike, as pak shqiptare do thosha, por po të hymë në thellë, në sy ka diçka, që ndoshta është në lidhje me Amzajin, pra nuk është çështja se aty ka ndonjë fyrje ekselente. Është pra që shumë turk, doni thoni imazhin e tij? Nuk ka lidhje me imazhin e vërtet të gravurave të asaj kohe. Nuk po flas për Skënderbeun as pak. E kam anashkaluar dhe pjesën zyrtare që është bën vula, domethënë. Arsyeja pse është kaq sensitive është sepse është Gjergj Kastriot Skënderbeu, ne duhet ta kuptojmë. Po nuk kuptojmë programi është një gjë fare qesharake se puna aty kompjuteri i cili nuk i merrte dot aromën lulës. Dakord, pra mund mos tjetë ai program, mund tjetë edhe Google, nesër pas nesër, nëse dikush ka dalë kjo imazh, nëse dikush do kërkoj Skënderbeu, mund t'i dalë edhe kjo portret. Po mi pra, ju shpjegova që tani ka një buj për asyrës është program i ri. Nesër kur qikoni dhe vetën, ndërkoj që do keni dhe një maskra asimore, pra ju me imazh dhe ju me tekst, do shikoni që do dalin dy gjëra krejt kundërta. Pra eksperimentin duhet të kështë bërë më parë, duhet bënit mbi vetën një gjëtë tjetë dhe do shikoni që mund dilit pa dyshim dhe ju e gjyptiana po diçka tjetër. Një zonjë thotë, mua më duket fytyrë plotësisht shqiptare, thotë, sepse sy ky personi ka parë në rrugë, thotë, shumë njerëz që i ngjajnë këtij portreti. Jam i bindur që edhe ajo po të më shikojë mua duket mos bërë një krim, do thotë që ky është kriminali. Pra, këto janë disa prezentime të çuditshme që nuk kanë lidhje me asnjë lloj profesionisti. Zotë Heridon, sepse duket sikur edhe njerëzit e pranojnë, thonë, pse mos të jetë Skënderbeu ky imazh në këtë aspekt e kanë. Njerëzit e pranojnë sepse kanë të drejtën e abstragimit, pse jo edhe ata. Si që pranoj Kristi, glorifikimin e një figure e cila nuk i ka kaluar as pak filtrat e historisë, ma dhe është në procesin e saj. Shpejt të flitë dhe shumë shpejt. Kristi? Po. Tani, më vjen keqë dhe për një gjë tjetër, në Dali nuk del një imazh. Në Dali dalin, për t'i pëllime gjës, dalin më shumë imazhe. Dhe më thënë që aji personi që e ka zirë një imazh, edhe që e ka retaktuar, e kanë zirë në Facebook, e kanë zirë për një arsye, e kanë zirë për polemik. Dakord, dhe nuk ka asnjë gjë të keqe që të ketë debate dhe reagim. Po, sa keq informon, sa ndikon kjo tek publiku,
sa ndikon kjo tek Kristi, sa ndikon te dikush tjetër që... Te dikush që thotë që ngjan, është i vërtet ky imazh, sepse unë kam parë si ky imazh shumë shqiptar të tjerë. Tek të huajt, ndoshta edhe tek të huajt që do ta kërkojnë. Kjo është çështja e materialit. Ajo është një art digital, i cili është lehtësisht i manipulueshëm. Qësa materiali bronzit nuk ndryshohet, do të më keni parasysh që është stampuar kjo gjë tashmë. Po mos nuk flasim vetëm për sot, se nuk duam që ta shohim vetëm sot për sot. Po mbas 20 vitesh. Po pra, në çka ka eksperimente të cilat janë kryer, që do thotë që nëse nesër do ketë një shkatrim total të botës, vetëm materiali do mbijetoj si puna e piramideve të Egjiptit për shkak të formës dhe për shkak të materialit. Ndaj u them mos keni frikë sepse edhe biblioteka janë ndjerë, bibliotekat e vjetra janë ndjerë sot si gjë. Edhe materiali, edhe materiali mund të dihet. Në gur janë ato që mbeten, pra ne nuk kemi histori të vërtetë. Kristin, apo shkojmë drejt digitalizimit, modernes, dhe ndoshta kjo imazh, ose imazhet e ngjashme, të ndryshme nga imazhi stoik, ose imazhi që ne njohim në institucionet shtetërore, çfarë është ajo, çfarë është ajo, kjo është çfarë më doli, çfarë më zori dali, kur vura Edi Ramën, një serpent që është transgender. Me qëllim. Qartë, pra... Dali është mënyra se si ti referohesh dall Isës, që shkruhet Dalli, po Dali lexohet. Çfarë shkruajte kur çfarë ke shkruar? Si e ke kërkuar? Po ka imazh për katës. Ja po e tregon. Edi Rama ke kërkuar. Po. Ka imazh. Edhe një nga variantet ishte ky. A një. Po çfarë kishte të shkruar? Çfarë kishte të shkruar aty? Sepse thjesht secili shoqërohet me një shkrim të përcaktuar. Mhm. Me luan ai me. Edi Rama. Kishte Edi Rama. Toli ky. Ishte Edi Rama, po. Mhm. Shiko, interesante. Si ti duket zoti Gjoka? Ne më shiko, ne e kemi shumë të qartë edhe logjikën. Si thoni me të drejtë që njeriu ne do na mbetet ajo arkiva dhe çdo gjë e shkruar. Po ndërkohë nga ana tjetër sot po ndryshojnë gjërat. Libri po bëhet digital, pra po shkojmë drejt PDF-s, arti po shkon drejt pjesës digjitale, njeriu po shkon më shumë drejt kompjuterit. Po, i kërë ajo prekja fizika? Siko, ne kemi humë ardhone me vetë vetën. Po. Kjo është vërtet. Pasoje teknikës, po tani teknika në ndryshoj. Kur ndodhi ndryshimi i kalimit në letër i librit, ishte të mërshme, tani në digital, duket të mërshme, të gjithë. Kjo është një proces që nuk e ndalim do. Por kjo është një proces që nuk duhet të mbasim logikën. Cila është logika? Nuk e di, duhet pa tjetër. Shiko, është si thua, a mësot noti pa hynë ujë? Domthonë nuk mund ta mësosh notën, pra digitalizimi është fakt. Digitalizimi, ja? Është fakt dhe duam ne jemi të përfshirë. Kristi, se po flet edhe nga Skype. Të themi të vërtetë. Po, të themi të vërtetën, kur doli imazhi nga Dali, unë nuk kuptoj si ka mundësi që i besojmë artistëve, domethënë me sy mbyll, si që është artist që ka bërë Skënderbeu në Jarova emri në fatë. Por kur del nga inteligencë artificiali që ka databankën më të madhe në botë, që është interneti, aty filloj me të pëshojmë. Në thërë ka një problem. Kris, a mundesh do t'jam kurios, mundesh do t'a kërkosh në Tereza, Madre Tereza? Sepse ne jabën dhe në universitet të gjithë. Du t'kuptoni një gjithë si funksionon pjesa e trurit elektronik, është posuaj se si pjesa një. Ja, po t'i përgjigjen, Kristi, zodi Helidon. Pra, ajo imazhi, merë imazhin e ti, që e ka kompjuteri, dhe gjithë komentet, mbi këtë personazh. Komentet e kujt? Po flasim të imazhin e fundit që përdori Kristi, sepse aty atë po kërkoja dhe unë. Dhe të gjitha komentet, me sa duket, 60% për 7% janë të tilla, të deformuara dhe kryojnë një imazh për katës. Për Skënderbeun, ka komente pozitive, pa dyshim ka dhe komente skeptike, as pak negative, sepse në figurë nuk shenjë diçka negative, por shenjë diçka të zëruar në mënyrë tjetër. Pra do thotë që më shumë, po ka shkrime dhe në Turqi, por në bastë internetit, nuk po flasim për ato që quhet faksimile. Pra, në bastë internetit, informacionit që ka në internet, del një person fisnik, i cili në disa segmentet caktura nuk është ajo me imazhin bazë. Pra, imazhin jam më të pak të Skënderbeut se sa tekstet e dhja. Po flasim për një shoqëri që shkon dhe kërkon në Wikipedia. Nuk e lexon atë librin dhe atë arkivën që... Qa do të thotë kjo? Kjo do të thotë që... Dhe gjenë këtë Skënderbeut. Shkojnë dhe gjenë këtë Skënderbeut. Nuk e shkojnë të shohë strukturën e ndisë spaj. Po pastaj. Nuk të shetëzën e spaj. Aspak. Aspak. Së shetëzën. Absolutisht, sepse duhet kuptojmë një gjë. Që
nuk të, ka kopje, që 60% duke qenë se po thoshe 60%. Është zbuluar në Diman, ndoshta në Belç, po themi, një figurë e Afrodites. E cila u tha, liqeni dhe u zbulua, është në muze. Dhe themi në Afrodite, pastaj kanë marrë, kanë bërë kopje, kanë bërë kopje, kanë bërë kopje, dhe ka gati 2000 vjet që bëhet kopje. Dhe një figurë e tjetër ndodhet sot pikërisht në Seferisan, një liçen i vogël ku e ka bërë një autor, do thosha ardhashës dhe amator. Okej, një figurë e caktuar. Dhe çfarë do të them, kjo është kopja e parë? Jo, kjo kopja e parë ka ndodhur diku tjetër, ai e ka bler, është një kimilje që quhet një dhuratë dhe kjo me Skënderbeun është e njëjta gjë. Do dalë një dikush tjetër. Do programoj diska tjetër dhe do krijoj një figur tjetër, më besoni për këtë. Kështu që nuk bëhet kështu kjo punë. Kjo punë bëhet diçka absolutisht më e studiuar se kaq. Që do thotë, është kryer figura e Skënderbeut për sa i përket asaj që thot personifikimit original ose më saktë zyrtar. Thoni, ai është versioni dhe nuk duhet. Jo, nuk është, jo, nuk duhet ketë, mund të ketë edhe pejorative, s'ka asnjë problem, liria e fjalës le të ekzistojë. Mund ta bëj Kristi, jam i bindur me aftësinë apo pafsinë e tij që shpjegohet në art, siç bëri Van Gogh, kopjoi po themi gjithë gravurat të japoneze dhe pafsia për t'i kopjuar si duhet krijoi një art tjetër. Dakor, po flasim edhe për njëri që ka një logjikë dhe inteligjencë artificiale që nuk e ka atë logjikën të ndaj. Inteligjenca artificiale ishte paaft për të krijuar figurën e duhur. Kjo është fjala ime e fundit. Në fakt ne jemi te një situatë, imazhi është i pari. Imazhi i vërtet, i pavërtet, mashtrim, eksperiment, deformim, po na bën që ne të vëmë në dyshim edhe veten tonë. Jo më pjesën tjetër. Të kuptohemi, e drejta për të figuruar imazhe është pa negocueshme. Është drejt artistike ose jo artistike. E drejta e raportimit me imazhin është e pashmangshme. Pra, është e pashmangshme dhe vjen kjo, varet nga interesi. Domthonë, në qoftë se mua më ofrohet kjo figurë, unë do kërkoj Skënderbeun e vërtet. Në qoftë se tjetëri, do të rritë eksperimenti, pra jemi në një lishmëri që nuk varet më nga ne. Është imazhi që na sundon. Është imazhi që na projekton, do të thosha, gjithçka që ka ndodhur dhe gjithçka që do të ndodhë. Sepse, domthonë, këtu mua më kujtohet një moment, ndoshta e di Alidi, kishte një piktor, do bënte një ekspozitë për Leninin, dhe në kryt të dy vjetë dhe i thotë, e mbarova dhe, dhe i tha, ore, unë jam, po ti ku je. Pra shikoj se ç'not. Arti është diçka tjetër. Arti qoftë dhe i çmitizuar, qoftë dhe do të thosha në atë kërkimin që do të thosha nuk e limiton dot. Po. Nuk e pengon dot. Okay. Por logjikisht ti e sheh, e pranon, e te i kalon më tutje etj etj, Skënderbeu për mua është i fiksuar. Rrugët e kërkimit të imazheve janë pafunde. Kristi, ti pak më parë se ke i bërë edhe një pyetje të ftuarve që janë këtu në studio, se si kanë mundësi që besojnë një skulpturë që është bërë më përpara dhe nuk besojnë një inteligjencë artificiale që ka një arkiv me të dhëna, më shumë të dhëna, në rrasë se mund të atësekim kështu. Pra ti një farë mënyre i beson aftësisë... Edhe vetë skulpturat po të shohim, janë pak më të ndryshme, nuk është se kanë të gjitha, nuk janë gjitha në një mënyrë precize. Referoni shumë vonë, unë folë për grafikat, gravurat që janë bërë në kohën e Skënderbeut. Vizualizim, në vizualizim i besoj shumë më shumë inteligjensës artificiale, se sa një artisti random që ka 50 vjetë, 100 vjetë, 200 vjetë, se aji ku e ka marrë informacionin, aji ka jetuar me atë person. Është i pa informuar. A i do më tëmë sorsat informacionin e ka marrë... Kristi është rrimullisht i pa i formuar. Pra është i aftë për deformuar gjithka. Dhe nuk e qanë kokën fa, nuk ka e si për gjithsi për dhe gjithsi. Jam dy gravurë në gjallë... Po jo, pra është pikësje është absolutisht... Ju të thoni do të këtë. Më falë. Se, jo, një sekundë, se dhe ju thoni që është liria që të shprehet artit dhe ndërpo nga anë... Tendenca im është të sqaroj, tendenca jo të është konfuzoj, dhe dy raste ti e sukses. Pra unë e kam mbyllur bisedën tim dhe po i them, ka gravura që janë bërë në kohën e Skënderbeut. Ju e keni mbyllur, edhe ndoshta komentin tuaj tani ne duam të diskutojmë. Ka gravura që janë bërë në kohën e Skënderbeut dhe nga artistë të tjerë. Po ku janë sot, pra pse nuk ndikon te kjo inteligjenca artificiale? Nuk i merr parasysh. Pse nuk ndikon te inteligjenca artificiale që të përdoret më në masë? A mund të përgjigjem? Patjetër. Sepse inteligjenca artificiale merr tekstin. Ju shpjegova, nuk merr imazhin. Nuk merr imazhin. Le të hidhen me tekst.
Tash kjo unë e di si është kjo punë. Kjo sistem është me lejersa në bazë të tekstit dhe të huazuara në sy, në mjekër, në hund nga gjithë bota. Nuk ka mjekër, sy, hund nga ato që janë bërë mbi Skënderbeun. Pra e kuptoni që është një deformim skandaloz, absolutisht është njësoj si ju. Të zhdukni të gjithë imazhet tuaja nga informacionet e internetit dhe të ketë vetëm tekstet për ju, duke përfshirë edhe gjithsa po them unë sot, rrezik do dilin si krisi. Mesa duket tekstet mesa duket që janë më shumë deformuese se sa informacione. Pra, ja shpjegova më parë që tekstet padyshim nga që ai është tashmë dhe dikur i skeptik apo i huazuar, pra grekët thonë që ka lindur një anin, turqit thonë e shtërvitëm ne, këte i thonë që ishte me mama sërbe. Me intereson që se të zhbën Greqia, nëse Greqia shkruan më shumë kontent në internet. Tekstet, po shiko, ka dhe diçka tjetër, që digitalizimi tekstet shqiptare është me i vonuar se sa tyre tjerve. Atëherë prisni edhe pak. Të shishdo me thënë kjo, unë e kuptoj sistemin dhe po mundohem të shpjegoj mënyrën time, sepse kjo është lënda ime, kjo është profesioni im. Ju e kuptoni në bazë të tekstit dhe deformacionit dhe intereson pikërisht ndoshta, ajo që është krijuar, unë po them, është absolutisht gabim. Jo, në personale, ju në in personal. Unë flas, pasojat që mund të sjell kjo gjë nëse pasesër, a duhet këtë një lloj reflektimi? Absolutisht asnjë pasojë, sepse jo shpjegoj, ne dukemi si të paditur, ndërkohë që sistemi funksionon si që në thash. Lejersat bjen në bazë të tekstit, nuk bjen në bazë të imazhit. Në qoftë se do krijohet nesër lejer, pas do të them mbi lejer në bazë të imazhit, atëherë do krijohet një Skënderbe, ndoshta pak më pak, do thosha burorë, gjë që s'ka mundësi të ndodhi, për shkak të natyrës asaj kohe, njerëzit ishin absolutisht më burra dhe më meshkuj, si ta themi këtë punë, gjë që sot ndoshta nuk pëlqejet, pra sot ka një rrumbull. Nuk është në modë. Nuk është në modë, është kjo, do të them. Thashëm unë gjaj më shumë se Skënderbeu, Skënderbeu i bukur, po. Atëherë, gjoga se nuk më shumë se është në modë, hiper, më shumë se është në modë, hiper maskuliniteti sot nuk ka qenë asnjëherë. E keni shumë gabim. Për mjë se s'ka një gjithë keqe, ka qenë dikur burat edhe lyesh, s'ka absolutisht asnjë gjithë keqe. Se në fundit, deformacioni që më vëllë është ndjellje për balë, seksit për balë, kjo është normale. Kështu bëjnë dhe zojtë, kështu bëjnë kafshat, paloj mashkull është më i bukur se i femër. Kristi, dhe një herë të lutëm se nuk u dhe gjove. Jo, dutëm se u thanë në panel që nuk akseptohet ose nuk është dëshiruar ai lloj formë mashkulli që ka qenë atëherë. Unë t'jap argumente komplet të kundërta se them që hipermaskuliniteti sot në këtë ditë që po flasim tani është mega i promotuar në rrjetet sociale dhe kudo. Është në modë. Edhe ekstremi tjetër, po, është absolutisht në modë. Ka qenë më shumë në modë se atëherë. Atëherë meshkujt ishin më trumbullakosur, ishin më të deformuar, më të keq. Tanë jam më të stërvitur, jam nuk më dhejnë, jam më katror, jam, të më thënë, estetika më shumë në modë. Mesa, është në modë, po s'po në nxjerr inteligjenca artificiale. Po, nëse në rast i krahasojmë dy imazhet, si do i krahasonet, me që jemi të këtë diskutime? Oke, Kris, një pyetje, ku do t'i referohesh? Do t'i referohesh skulpturës Odise Paskalit? Nuk është ajo pika e referimit, janë gravurë. Apo Dalis? Shikot. Dhe rinia nesër pas nesër, kujt do priret, si pas mendimit tënë, që ti referohet më shumë? Qiko, që të dy, edhe skulptura Paskalit mbi gjitha, është imazh i egzageruar, do me thënë, është imazh i glamorifikuar, i glorifikuar, do me thënë dhe për mua nuk vlen asë njëri, asë tjetëri. Asë njëri, asë tjetëri? Por, kene mendje për të sil një imazh tjetër, Kristi, si artist që e? Ndo shta për t'i sil të dyja bashkë, për t'i kompozuar të dyja imazhët bashkë në një të ri. Po, mund t'a bëj, po. Është një challenge që mund t'a nxjerrë si Picasso. Rikrijoj Skënderbeun modern. Mund t'a nxjerrësh dhe si Picasso, thot Aliti. E që në studion tim edhe ka bërë një model, cilën e bërë si Picasso, ndaj thema i e kupton se që po them. E kuptaj. Po, ndoshta me që jemi të kliria artistike, mund dhe ta mendoj ashtu. Absolutisht. Një figur, një hero komtar, dhe duhet të ketë bazat të këndoshta faktet. Të mënyra se si është përshkruar. Për kërarën dhe shpatën e kemi në Vienë, apo jo? Në muzeun e Vienës. Asë Shqipërinë. Dhe ajo ka që ndurat, ju shpjegova. Qa mrekullia është aty. Ju shpjegova që dhe ajo është ndurat. Kështu që nuk di që atë më
po të se Paskali është referuar nga gravurat e dikurshme. Pra nga dalia i sistemit kaluar i cili ishte njeriu për njeriu, që bënde vizatimin dhe asnjëherë ata nuk gabonin, sepse pikërisht nga momenti që doli fotografia dhe ne pranuam, është një zëvendësuese e pa denjë apo shumë e denjë e pikturës apo e vizatimit, sepse fotografia nuk gabon. Por këndi i saj gjatë gjithë kohës gabojmë. Dhe kini parasysh që po diskutoni për dy zhanre të ndryshme. Është skulptura tridimensionale, është edhe një Skënderbe, një dimensional që vjen me një ikon digitale nga një kënd vështrim. Pra kemi edhe pjesën mbrapa, kemi para dhe skulptura ndaj merret si fakt. Sepse është tridimensional. Ka padyshim programe 3D. Do dalin nesër, do dalin një Skënderbe i tjetër lloj. Pra hundën nuk e kemi parë në profil se si është. Por janë disa gjëra që mund të jetë ngjashme edhe me ato të skulpturës. Po në një moment caktuar pse jo varet nga këndi dhe unë për shembull nëse më fotografoni hijen duken si shtatzane. Don, por në fakt jam thjesht me bark. Apo kam një tepsi dhe duket në hijen. Nëse nesër pas nesër në Dali do kërkojnë Jezu Krishtin, mund të dali dhe Helidoni. Po edhe mundet. Në ngjashmëri nga ndonjë artist. Po kjo është ajo gjë më e bukur që keni thënë deri sot që Jezu Krishti kur bëhet tatuazh është pikërisht ikona e një aktori. Që e kanë marrë sepse i ngjante etj. Dhe janë dakord të gjithë. Po po. Aktori rase deformojnë. Aktori. E marrin për fyerje. Ndaj Muhamedi sot. Po sot e ke vendosur nuk e keni sot ishte vetëm jo sot, vetëm këtë javë, por para 2-3 ditësh është vendosur skulptura më mirë e krijuar e dyllit për Jezu Krishtin mbi plagët që është vendosur. Po pikërisht, po ka një lloj referimi pra. Nuk ndryshon portretin, nuk kanë vendosur Elidonin me plagët. Ju shpjegova diçka fare të qartë. Ndaj në fakt është një fe tjetër e cila nuk lejon pikërimin e syve pikërisht për mos deformuar më lutet. Pra pas ka një inteligjencë më të madhe se sa ne. Ndërkohë unë jam për lirinë e shprehurit dhe mundet të interpretosh si të duash mbi Skënderbeun tënd. Skënderbeu zyrtar është ai që tham. Ne padyshim mund të bëjmë. Faleminderit pra. Faleminderit shumë. Faleminderit Joka, faleminderit Elidon. Versionin e Picassos. Skënderbeut. Ta sjellësh, se nuk është aq shqetësuese. Ja, atëherë do ta komentojmë edhe një herë. Se çfarë ke sjell ti? Mirë. Apo e ka Helidoni që ta dimë ose ka Helidoni ke studio? Jo, do e bëjmë të dy. Do e bëjmë të dy me kusht. Faleminderit. Ne mbyllim miqë edhe për sot programin edhe javën gjithashtu. Ju urojmë një fundjavë të mbarë që të gjithëve. Nëse nuk e keni planifikuar fundjavën, mund shkoni në Pogradec edhe tani ndë një gështenjë. Nga Pogradec e jam, se nga shkoni gërë. Gështenja në verë ofron Pogradeci, edhe për gjitha këto që ne diskutuam këtu në Good Morning Albanians, por dhe për informacionin të tjerë të cilat vinë nga Euronews Albania, mos harroni të shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe në Google Play. Fundjavë të mbarë. Ciao!